Miliona euro harxohen nga buxheti I shtetit për vitin 2025 për procesin e menaxhimit të mbetjeve në vend, ku fonde përfitojnë 36 bashki të vendit dhe pjesë më të madhe të tyre e merr Bashkia e Durrësit. Bashkia e Durrësit për menaxhimin e mbetjeve vazhdon të përdorë të njëjtën skem. Mbetjet e bashkisë vazhdojnë të depozitohen në zonën e menaxhimit të mbetjeve në Tiranë, por situata në teren është kjo. Jemi ndalur me kamerën tonë në 2 lagje të ndryshme të qytetit, nga ku shfaqet kjo panoramë. Në lagjet 14 dhe 17, mbetjet janë sheshit. Kontenierët mbushen shumë shpejt, por dhe pastrimi dhe tërheqja e tyre kryhet po njësoj, duke lënë qytetin në këtë gjendje. Prej kohësh kemi pasqyruar situatën në zona të ndryshme të qytetit dhe pamja është kjo. Kontenierët të mbushur, plera që shpesh përfundojnë rrugëve. Pandëshkueshmëria bën që në mbetje vazhdon të mblidhe materiale të riciklueshme, çfarë e bën situatën edhe më të vështirë. Me afrimin e sezonit turistik, mbetjet urbane parashikohet të shtohen, gjë e cila do të sjellë një situatë kaotike, duke bërë që mbetjet të përfundojnë rrugëve. Menaxhimi I mbetjeve ka dështuar dukshëm në Durrës dhe së bashku me të, dhe projekti për ndarjen e mbetjeve në burim, gjë e cila duket ende e largët.